Ja. Mirë më njësë për juve që sa po jeni zgjuar. Në fakt, në fakt, ajo erdi, sa po erdi. Una ka ardhur pa brek, moj aman, moj moza, si moj, moj pa brek, moj, jo, me brek të veta i ka veshur ajo. Të veta i ka veshur ajo, po këto brekët për ne, kemi gjenë vetat. I ket larta. Po patjetër, po pse kështu ishte freskë andaj? Jo, të sigurohesha mirë se si dihet. Si dihet se në për Tiranë se ç'bëhet, ha? Mimoza Kore, moza virale. Mirë se na erdhe. Mirë se ju gjeta dhe faleminderit. Un jam Bora. Un jam Rej, gëzohem. Un jam Cubi, knejsi. Ti je këngëtari? Po, jam këngëtari, ai që këndon. Tra-la-lak. E, po si mund të bëhet njëri kaq i famshëm duke shitur breçkat? Po ku di unë mi? Unë dola atje shket atë shisja në i brek, thash. Edhe doli rrugës, se thash hajt bere qaves, po e pranoj dhe këtë famën se gjuna. E, po. Talë në rrugë. Fama po më kërkon, po më si përgjishe. Ki kishe të bukur, ai kishe me dantel, me lulludhajqe, si thua ti? Me tantel, me lulludhajqe, seksi. Sekësi, ha? Sezi. Sezi. Si lindi, si lindi. Aja, hajde ta shojmë njërë video me qënë se regjia na i bëri surprizë. Ja, mullër mu në shesha. Ja, ja, e shikon brekët orë në kaskotur. E kisha gjdo të cepë të duqanit të rëmuj, i vetë mi cepë që që bosha ishe. Tush komplet pambu. Mësorej, mëso, ku është pjesa e pambukut, ku është pjesa e dantelës? Pa i dija i di, se nuk i dija i. E, po, jo, thosht, e ishë parë, nuk i di. Me emra, nuk i di, po, që si, si, i njo me dorë. A e mirë, në regu, ja shi sa të bukra janë? A që si i harova dhe të të kësha për një adi, a si i harova. Si s'ne i sole, më ja të breko më zalë. Po të lëmë punët dhe? Stop, për shëndetje. Opa! I qika. Je fantastike. Po tani unë nuk mund të dili ashtu. Ja lulludhaqe, me lulludhaqe. Në këto jeshilin e bukur me lulludhaqe për sëri mbatje, edhe ngjyra që klamin që kam veshur unë për sëri mbatje, plok, dhe lulludhaqe dhe sukjeni. Dhe këtë badin ti e ke bërë apo stafat? Po, pa tjetë. Regjia? Unë të mbyllim, se... Po, që i shkoka kjo me lulludhaqe, të shkoka kjo me lulludhaqe. Këtë badin e ke bërë apo stafat, do me thënë për të bërë këtë provën e veshjeve. Po, si të erdi gjithë kjo ide, si të tentove, do me thënë, a kishe pak siklete ndoshta në fillim? Si lindi kjo ideja për të shitur? Online e kemi parë pa fundë, por mënyra se si ti e ofron produktin, është komplet ndryshe nga qëfar kemi parë. E ku dhe unë? Si të erdi? Qëfar ndodhe një ditë të bukur, më falë kur unë gritë e ti me kokën tënë dhe kanister. Se kështë do të moza. Kushta përri atë video në parë, moja mamë, mamë. Kjo kocë, kemë bështeta ati mbi breke dhe fillon e laposësha. E më bështete mbi brek. Po mbi brek, se brek kam kudo. Sikleta, kishe në fillim? Jo. Se normalisht ti nuk është se je një njëri e ekranit edhe ishe mësuar, po themi, me këtë kamerën, a? Nuk isha mësuar, po nuk e dija që e kisha dhe këtë talent. Po, pra. Po, është, dhe më thënë, nuk isha fare turp. E më bështeta ati, thash për shëndetje unë jam moza, fillova të regoja kostume sportive, se që dimër në atë periodiku në djetor. Edhe më merë vajza e madhe, se ajo ma menagjon Instagramin. Po. Se unë nuk di. Po, normale. Ti po vetë video. Video, vetëm të lakosem di, të birbilosë dhe ka. Edhe një regullë. Kaq. Edhe, mame më tha mua, bëhet nami. Qari, thash unë? Nuk e kuptova, dhe me thëmë, u deshën muaj që unë ta kuptoj se qëfar për ndohte me mua. Vërtet. Po, se... Ti për bëje, në fakt, një gjithë e zakonshme për të që, ajde, po e shesë, po e shesë shumë me video. Po, filloba pastaja dhe kisha shumë shqitjet, them të vërtetën, dhe isha ka që fokusuar dhe përqëndruar tek shqitjet, sa nuk e kuptoja që për ndohte. Pasaj, kur erda një ditë në Tiranë që më ndalonin njëzit në rrugë, ku doja që veja moza, moza, atje e kuptova. Nuk kam kota kreko. Shti besi shkure. Shësi janë si shkure. Mëta po ti e këtë lindur këtë gjëtë të shesësh ka shmirë se njështë të bëjnë shkollë, bëjnë gjitha të universitete, master. Bëjnë aktrimin e. Ti e ke aktrimin të lindur, o moza. Qëti bëj unë e kam? Po e zbulove, e zbulove, rësika që e zbulove. E pra shqyqyr do kisha vdekur pa e zbuluar mojnë. Do t'kishin gelur breket aty në për rafte në për... Jo, breket do t'ishisja dhe unë ati, në qik ma vash, jo. Po do ishte e zakonshme, do ishte e zakonshme. Po tani si të vim porosit e brekve? Si të shkruajnë? Më shkruajnë që dua brek golf.
Dua brek seksi. Dua brek luludhaqe. Dua brek me luludhaqe, nuk i dua me luludhaqe. Okay. Shumë, ka shumë përgjegjësi si punë. Do okay. Staff, do, domethënë, si e menaxhon. Lodhje, si e menaxhon, sepse unë kam parë se ti ke edhe një pjesë grash aty që kam që punojnë që qepin. Po, po. Edhe dyqani, pastaj interneti të do gjatë gjithë kohës, domethënë, jesi në formë të do. Po, po, po. E vështirë që të gjesh një njeri të përgjeshëm që të mund të komunikoj me njerëzit sepse vërtet unë aty dal, po unë nuk mund të jem në të rigjet gjithkohës me telefon. Ne dim smiri këtë pjesë. Është e vështirë, domethënë shumë e vështirë. Po unë e kam graduar në zero faktin kush më shan. Pikërisht, atë ndalemi këtu. Një zero të madhe më këtu. Të shumë si ne, domethënë që nuk e kemi video pa të parë. Ka dhe njërës që të komentohu, u, goxha grua, lena, mos bëjk shumë, mos pse i vepse. Ti nuk reagoni, ke futur një mëndje të letë atyre komentove. Varet, ka raste për shumë dhe që kthej një përgjigje me sekonda dhe dalë dhe nuk e shumë ose që më thonë. Po përgjithsisht nuk e vras mendjen, domethënë. Por kjo ndodh tani që ti nuk e vret mendjen, por koment i parë negativ, po themi të kalon një lloj se kam parë fare cili është i pari. Po si të erdhi? Mua më deshën muaj që të futesha dhe të shikoja çfarë po ndodhte me mua. Vetëm hidhja video dhe dilja, nuk kisha. Po e dallove nga klientela ndoshta? Po, e dallove që po kishte më shumë njerëz se zakonisht, sa ishe mësuar ti, po vinin më shumë kërkesa. Vinin shumë edhe nuk isha kohë, duhet të paketoja, të mbyllja, të matja, të bëja. Ishte e vështirë, domethënë dhe nuk është dhe e lehtë që të mbash një biznes, sepse në momentin që ti ngrihesh, le të themi lart, ka edhe goditje, ka njerëz që nuk të duan. Po. Bëhet fjalë për një goditje që ti ke vendosur që të bësh një video mesazh për këtë goditje, ëh? Ta ndjekim për ne dhe për gjithë shikuesit, atë edhe e sqaron ti për çfarë bëhet fjalë. Okay. Video që Moza do ta nxjerrë sot në emision. Shpresojmë që regjia të ketë gati. Me kafen time përpara, do bëjmë sa thashë theme. Po, thashë theme të janë shëndet. Edhe kur të bjen dhe në qaf, po kush të bjeri në qaf, o njerës të mirë që më keni mbështetur dhe mund të qaj çdo gjë dhe të diskutoj çdo gjë me ju. Atër ti Mociko, një polic që u dënua dhe u kap sepse Gjirokastra e vogël është u arestua natën, u kap në përgjimet e ligjshme të policisë që kalon të klandestin. U dënua me burg, bëri 3 muaj burg. Çuditërisht në qytetin ton dhe në shtetin ton të bukur, që unë e mbroj me aq pasion, u vesh përsëri polic. Pasi u vesh përsëri polic, u çua një ditë të bukur për një tend që unë kam bërë shekullore këtu dhe kam rënë dakord me pronarin e pallatit, ngrihet një ditë të bukur ai dhe vetë bën një denoncim që neve në tokën e tij që ai e ka dhënë për të ndërtuar pallat, ka një riptokë ai atje te tenda ime që s'ka as betone, as hiçi gjë. Dhe unë kam futur drut mavritakja që mos më lagen. E pra, kanë të drejtë gjithë që ikin nga Shqipëria, sepse nuk durojnë dot të këto burokracit. Këta njerës që dënohen, burgosen edhe vishen për sëri policë dhe ngrien njerësve si puna ime që shes breg dhe punoj me punë të ndershme, i bie në qafë, sepse në të gjithë ne kemi heshtur si këta njerës janë bërë këtë pasur. Spaku çfarë bën? Nuk e kuptoj, domethënë, jam shumë e mërzitur për faktin që të gjithë ikën, të gjithë u dorzuan, nuk duruan dot burokracit, nuk duruan dot njerëz të tillë që punojnë dhe i bien njerëzve në qafë kot, domethënë është si ai uji dhe hasme nuk fle. Nuk e kuptoj, domethënë. Megjithatë unë nuk iki dhe nuk dorzohem si ju, do t'i vete kësaj pune deri në fund. Po pra ti Mociko, që punon polic në polici, që je dënuar me burg dhe nuk e di se si e rregulluar përsëri në polici. Kjo punë nuk do mbetet me aq, ta dish. Unë për të gjithë ata që kanë ikur dhe dorzuar, unë kësaj pune do t'i shkoj deri në fund. Deri në fund do t'i shkosh, a? E the dhe emrin publikisht se video do jetë që do qarkullojë pa diskutim. Dhe ti the, jo vetëm shdori këtu ti çoj këtë punë deri në fund, por do shis dhe ato që kanë në dyqan tani breke. Po unë me atë merrem me shkreti. Çka ka ndodhur? Tani duke qenë se koha me ty ikëm vërtet shumë shpejt. Po. Më thuaj kush ka qenë një ndër porosit më të veçanta që ka ardhur tek ty? Ka ardhur një vajzë ka dashur që të marrë këto me ngjyrë kështu, po që ti ket pak fshehur azi se
E nisi, e nisi të thoshte një histori, Moza, po, Moza kujton që ne harrojmë, po jo me Moza kushtetu. Mund të shtoj dhe diçka, po të më falin, të shtoj dhe diçka për videon, se nuk e kam thënë atje, me sa duket, nuk e di pse se kam thënë, ose nuk është kapur se di, po ky Timon Ciko ka një dyqan, dhe më thënë kemi një, le të themi një biznes të ngjashëm me njëri tjetrin, dhe në momentin që ai u bë polic, u bë i fort. Ah, ju kuptove, domethënë një konflikt të brendshëm. Jo, nuk është thjesht ai. Mirë se ke bënë që po e bë, po e denoncon publikisht. Ai ka një dyqan që nuk e di si një polici mund të ketë blerë një dyqan, domethënë. Po që ajo gjej zgjuar që isha aty lart në krye. Ata të policisë duhet i shohin këto gjëra sepse prishin tërë imazhin e policisë tonë. Mua dikur më ka ardhur dikush të më ka vjedhur lek në dyqan dhe aty jam drejtuar te policia, ku të veja? Po. Tani të vete, dhe gjithë ti mocikun atje? Se kemi përmëndur që nuk e njojmë edhe... A një prisht të rimajin tonë, edhe njërzit lodhen ikin, mos ikni, rini këtu, flisni, flisni që shdoj gjithë të zgjidhet, sepse nuk e dija e që është në maj se shbetë të poshtë. E vërtet, e vërtet. Po s'fole ti, mos e ahedhni fajnë, kur një gjë nuk shkon, nuk shkon se kemi fajtë të gjithë. Ka që kisha. Tani do flasim për sëri për brekët. Këthimi të brekët. Shumë shkur të nga të regosh vetëm të cka. Ti nisi të regoj një histori. Po. Të vërtet, se ti të vetëm të vërtet atua. Të vërtet, atjetër. Erdi një vajz shumë e bukur që e fejuar, ishte shumë e lumtur, kish vajtur tek bashkëshorti, tek Vjera, me pak fjalë, se rinin, nuk e dikurin, por nuk rinin me Vjerën. E Vjera ishte në fshat, njeri shumë pozitiv, edhe nuk kish pare shkreta tanga. Edhe kjo i lau i ndori në tel, aty në avli, vetë ti marri ish. Moj mama i tha, që vire? Ato qërapet e grisurat ke kjenë na, jo dhe aposht, a më do vej me qërapet e gris, me geta të grisura. E gjeni më se patata. E dhe turbo ble u brek, se në angeli pa brek. Moza ka akoma nga këto, mos i merë këto se është turp, po ku do t'i marë, po t'i mbaje qik fsheura, zime pa këto mirë se nuk duaj që dhe duke. Ka, dhe më thëmë, ka që kanë komplekse, ka që nuk kanë komplekse, për shumë kur është im shoqë në dyqan, se ne me atë dyqanin meremi, nuk është se kemi pun tjetër. Tani një dyqan të dashrët e mi nuk këtë bënd të pasur, po jeton me nderë, nuk i ndërdorë njëriut, edhe jeton i lumëtur, pa trazuar njëri. Tani të trazojnë, po do t'a gjesh gjithjen. Po do t'a gjesh gjithjen. Por ti të vazhdojsh do shesësh. Brejtë të bukura dhe me lulutka me të janë ato. Me lulutdhaqe. Me lulutdhaqe. Shiko, lulutdhaqe është preja ime, ka qenë shekullore, se unë kam qenë disa vite në Greqi emigrante, dhe lulutdhja në greqisht i thonë lule. Dhe unë e kam përdoru si një përkëdheli më shumë. Lulutdhaqe, lulutdhaqe. Po, po, pa diskutim, por kjo ka ngele dhe si batut me lulutdhaqe. O, sa bukur je veshur sot me lulutdhaqe. Lulutdhaqe, di. Cilët kanë qenë breket më të shiturat e ty? Ato seksi, ato me lulutdhaqe, cilët kanë qenë më të shiturat? Më të shiturat kanë qenë tangat me tantel lartë, big size. Big size. Big size. Ja pra që dhe të shëndoshat duan të kapardisen, duan ka shpirt, ka shpirt. Edhe të shëndoshat ka shpirt. Ka shpirt, duan. Ka shpirt, duan. Në brënda në shpirtin e tyre duan të jenë të lumtura, duan të duken bukur. Ato, dhe me thënë, ka pasur një qepje. Nuk e di, dhe me thënë. Gatroheshin ato me qërape, apo jo? Apo nga që ishin big size, nuk nga troshin me qëra. E vinin thesët në dyqan me brek, me tanga. Paske gërnave me brek. Unë për zotin kishin ngell pa brek. Kishin ngell pa brek njerëzë që qyrë që ollë e vidur. Bës kanë qënë. Po sa të mirë që janë, moj, sa të mirë, sa shumë që më më bështetin. Po si më shumë. Shumë. Unë më besoj se janë të lodhur nga falsitetet. Në vërtet. E shumë originale. Dhe ti e originale ndërë. Më përpara se të bëhesha, le të themi, e famshme, futesha shumë pak dhe nuk më pëlqente fakti që ishin njerëzit kaq falso. Dhe më thonë, zinin aty vetëm gjërat më të bukra, ndërko që sa mbullin telefoni vetëm qanin. Më vinë të e keqë për brezin e ri, sepse shikon një diçka që nuk ka lidhje me realitetin. Dhe mua më pëlqen që më kanë bështetur adoleshen, moshe re, dhe ju them që
punoni, jeta nuk është ashtu si që të regojnë. Jeta është krejt ndryshe. Duhet thjesht ulni kokën të punoni. O moza, po duam shumë, të duam shumë të gjithë. Vetëm se sot neve do të mbajmë pak, ne tonat i kemi, na mjaftojnë, po ti s'na so dhe brekti. O, lese, e brak të, e brak të gardin. Te më rrejnë për shëndet. Po brek sot se ta do të sërë të mirë një brek. Ta se do mirë një palë sot, po të lëti mua, moj. Po të lëti mua, të bëjë brek. Faleminderit shumë që ishe sot. More rrugën nga Gjirokastra për të ardhur. Faleminderit ju që më dhatë mundësinë që të flas dhe të përshëndes kudo që janë. Mos u dorëzoni. E vetmja krijesë që dëgjonjëzon është Zoti. Asnjë gjë nga asnjë njeri mos u trëmni. Ne mezi po presim të vinte ty që të shojmë nga afër, ëh, do shkojmë? Gjithë gushtit kush nuk më ka ardhur. Po kush? Je bër për autograf me Moze, je bër për autograf, je bër VIP i madh. 500 euro një autograf. Të bëjmë dhe unë e famshme më tras se unë. 500 euro. Jo, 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 lere, lere, po s'kam lekët. S'ka gjë. S'kam lekët, në fillim muaj, fillim muaj. Prapë lekët, prapë lekët. Faleminderit shumë Moza. Do të shihemi së shpejti bashkë për patjetër. Ju përshëndes të gjithë fansat e mi në dhe ata që nuk më duan, ëh. Mirë ja, sepse më shohin, pra. Po po, e japin like, klikime dhe komente gjithashtu. Pas pak do të shohim dhe do të mësojmë më mirë akoma se kemi gjatë javës dhe gjatë gjithë mbylljes së muajit shtator. Pra shikimin e motit pas pak në studio. Qëndroni me ne.